Në vitin 2012, ai u bë shqiptari më i famshëm në Amerikë, pasi ishte edhe fituesi i spektaklit Dancing with the Stars, një spektakël që në natën finale arriti një shikueshmëri prej 32 milion banor. Balerini shqiptar nga Kosova e ka nisur jetën në Amerikë si emigrant duke bërë punë të ndryshme, por sot ai është në majat e suksesit. Balerini nga Prishtina ka trajnuar në kërcim personazhe të njohur të Hollywood si Richard Gere, Jennifer Lopez, Will Smith e shumë të tjerë. Sot, unë do të kem një bisedë me të dhe jam veçanërisht e lumtur që do të ndaj edhe me publikun e Living Room. Kam kënaqësinë të jem me Toni Dovolani. Gëzuar! Gëzuar! Edhe pushime të mrekullueshme të uroj, faleminderit shumë që gjen kohën për shikuesit e Living Room. Po, faleminderit. Prej sa ditësh je në Shqipëri? Ti në 16 qershor. Më ka pëlqyer Shqipëria shumë kësaj radhe. Mikpritja e Shqipërisë ka ndryshuar më tepër. Nuk e di pse, çdo herë ka pas të mirë, po çdo herë përmirësohet. Kjo është një gjë shumë e mirë që e konstatoni ju që vini jo shumë rrallë, por edhe jo shumë shpesh. Ju që nuk jetoni çdo ditë këtu në Shqipëri. Po duket se këtë herë qëndrimi juaj ka qenë edhe më i gjatë, ke zgjedhur që pushimet e verës të këtij viti ti gëzosh këtu në Shqipëri. Në Shqipëri, po. Se çdo vit vim se nanën e kam lënë në Kosovë, në Prishtinë, po familja babit është nga Dibra. Çdo herë që vinja në Tiranë, kalon janë 2-3 ditë dhe shkojsh në Kosovë, janë në Maqedoni. Kësaj radhe kemi bërë plan të rrim vetëm në Shqipëri. Edhe shkum ka Shqipëria e jugut, jemi kënaqë. Unë kom dalë në anën banë botës. Shqipëria e ka, si të thomë, historinë e pasur, traditat e pasura, edhe asë një sens ka ndryshu, po prapë se prapë servisin e ka të kohës tanë, tash. Këtë herë ju keni patur mundësinë të shijoni dhe jugun e Shqipërisë. Për herë të parë. Për herë të parë, po. Për herë të parë, më pëlqeu se çdo herë kom dëgju, i kemi pa dhe videot, motra çdo vjet ajo vjen këtu. Pa? E më thonë të duhet të shkosh deri në Butrin. Edhe shkum deri në Butrin. Po ato pamja, ato bukuria që i kemi si eksperiencë, do t'i mbajmë për gjithë jetën. Keni emigruar familjarisht kur ke qenë 15 vjeç drejt Amerikës. Po, në 1989. Në moshën kur gjithë secili ka ëndrat më të mëdha të jetës së tij. Po? A mund të thuar se po jeton pikërisht atë ëndër, apo realiteti ka qenë edhe më i bukur se ëndrat e tua më të shfrenuara? Mas pari, ëndra ishte që ta vazhdoj jetën me pasionin tim që i kishin nda vallëzimit. Kur fillova vallëzimin, unë kom qenë 3 vjeçar në Kosovë, kom qenë në grupin shota të këto të rive. Po. Edhe kom këty breakdance, krejtë të sende në televizionin e Prishtinës për para, kur i kom pas 14 vjetë. Kur shkova në Amerikë, duhesh të filloj të punoj në për restorante dhe rastësisht më ratë të shkojnë në pre-restore dance studios. Edhe kure gjeta atë pasionin tim, atë e rekishja ndër që i të tregoj krejtë se kulturën shqiptare, folklorin shqiptar, ka rëndësi edhe në vallëzimet klasike. Pra ke patur identitet. Ashtu. Kjo gjë të veçonte nga gjithë të tjerët. Nga gjithë të tjerët. Edhe asnjëherë nuk krahasoheshte me mua, pse e kishja vetë ato si thonë flavor, Albanian flavor, si thonë, edhe kur mbrina në ato sendet më të mëdhënja, deshja të përfaqësoj Shqipëni, por na atë kohë s'ka pas bazë Shqipënia për vallëzimi klasik, edhe atë shkova si Amerikan, për shembë përfaqësues Amerikan, por Shqiponi çdo herë kom pas në qafë. Sa herë u është dhënë mundësia, edhe në intervistat më të rëndësishme që e keni dhënë, ju keni përmendur gjithmonë origjinën tuaj dhe që shumë arritjet tuaja t'ia dedikoni shqiptarëve. Si për 100 vjetorin e pavarësisë. Po, ishte interesant 100 vjetori i pavarësisë, kurse e fitova Dancing with the Stars me Melissa Rycroft, edhe kur mbrim në New York, ishte 100 vjetori, krejt shqiptarët kishin dalë me flamurë, unë në mes me limo aty me flamurë. Ato keq shokë dhe mi mendoj se ato kanë dalë për mua. Por ishte interesant se në Times Square ishin mbledhur 300.000 shqiptarë. Me flamurë, me po. Sa dole ato si të vim, veç më kam ka për si, por bilem, një moment u shpërndava me familjen se më të rishin në të rishin. E, për ishte gëzim. Ishte gëzim i madhe dhe
më erdhë shumë mirë si mund e ndaja atë gëzim me krejt ato shikus, se ato krejt më kanë suportu deri në fund, me vota, me sende, me mesaje, me krejt, sot sende që më kanë danë, shqiptarët jenë shumë të dashtë, në anë e mban votës. Një gjëllë më la një përshtypje shumë të madhe, se disa prind më jenë afruar të më faleminderojnë, që va qolla sytë shqiptarëve që më shkojnë vetëm se restoran, se ajo është punë ndershme, po t'i apin sytë me kultura, me arte, me shkolla, me tulli sfar sende, që të bëhen ma të hapur ndaj çdo send që i kanë dëshirë. Duhet këtë disa karakteristika dikush po. Besoj që të dalë sipër dhe të ngjisë një nga një shkallët në botën më të mahnitshme të spektaklit, si që është Hollywoodi dhe Amerika. Po. Është interesant se edhe talenti është tel, po prapë se prapë duhet t'i apish uje, të mësojsh, t'i apish punë. Pra, do punë dhe t'u shtrohe shumë. Punë pa tjetër nuk ka, unë pinë 6 mëngjesi një 12 natës pa ndalë. Ate kom pas pinë fillim edhe që se nuk i boja, se nuk do të mbrinja, pas një send. Se atje në Amerikë është një send shumë interesant, s'ka me të njohë me atje. Ja e ke talentin, ja se ke. Ato nuk ta shohin as emni, veç të shohin talentin. A ke për të ardhë në atë film, ose jo, ka të bësh në program, ose jo. Në sa audicione ke marrë pjesë deri sa u evidentove? Unë këm pas jetën shumë interesante, se u futa me njëherë në gara. Se garat më pëlqeshin shumë, desha të fitoj, të përmisohem, e kështu. E kure mora kampionatin e parë botëror, atëherë më bën kontakt të filmit për Richard Gere në Jennifer Lopez që ti ushtroj. Po, ti ishe trajneri të tyre. Po, aha. Edhe tu i ushtruaj Richard Gere takimi një pjesë për ty edhe aty fillova në filma. Sa e kryba atë, e fitova kampionatin e dytë botëror edhe ata më thirën për Dancing with the Stars. Në sezonin e parë u thash jo, se ishte një të nkohë me kampionatin, po sa e kryba kampionatin, shkova aty edhe ishe në atë spektakl për 21 sezona. Kishin 34 milion shikues në atë kohë. Edhe tash e kryva, tash jem drejtori i shkollave Prester Dance Studios në Amerikë dhe gjithë botën. Një kemi 400 shkolla anë mban botës. Edhe është interesant se tash sa kryva dhe një film tjetër me Jennifer Lopez, po, Kiss of a Spider-Woman. Ka që në fillim të këti viti. Po, ishte interesant se nuk e pritnja edhe nuk e doja. Ashtu? A që zanë në kënqeru, thonja jo. Pra, patët propozimin po. Për të interpretuar në një film me Jennifer Lopez dhe po. Nuk e donit këtë propozim. Jo, se isha i zanë. Isha shumë punë me Fred Astaire, se ajo është kompanije madhe dhe... Por me vete, unë nuk kom që të qep të bëj asë një send gjysmë. Ja e bëj, ja s'ka. Edhe ma në fund, kur më dhanë, ma thanë, zgjidhi ditët. Aha. Dash atër të kërkoj lej edhe bona, kështu si kërkes me kompaninë, edhe se jem pjesë e kompanisë vetë. Edhe ato thanë, po, pa tjetër shko, këtë muj është i joti. Edhe shkova atje, edhe ishte një eksperiencë fantastike. Për shumë që e dëgjojnë këtë intervistë, ndoshta janë duke menduar, çfar fati, sa shumë fat ke patur? A ka qenë vetëm fat? A çfar fati? Ato krejt mendojnë se fati të jep krejt. Fati nuk është, ja kemi lanë emnin fat, po ajo është kur puna bashkohet me syqelun. A njeri duhet të jetë syqelen, duhet të sheh, duhet të angazhohet, duhet të merë pjesë. Duhet të ndigjojsh 100 jo, para se të vije po. Ne kemi, ka dhe një herë, kur ndigjoj këto të rritë, sa e ndigjojnë të parën jo, atër e lanë. Demotivohen. Talentin e paske pas i thelë, po s'paske ditë si ta bëjsh punën. E kujton fillesën të ndë? Ja po. Kujton vetës? A, gjdo herë, gjdo ditë. Fillesën të ime, kur shkojnë në Amerikë, nëse kemi qenë të ndjekun nga pushteti sërbë, kemi pas emrat në faqit të parë të gazetës së Serbisë që na kanë dashur ja të vdekur ja të gjallë. Kur kemi na kanë ndjekur kur shkom në Amerikë, babi ka pas të më pyetën një pyetje shumë të rëndë. Se babi ne ka magjistraturën për matematikë dhe science. Edhe ka punu për qendrën Gani Çaldërbasha në Prishtinë, ka qenë në qendrë kompjuterike, NCR. Ai vjen me shkollë shumë të naltë, sidomos këtë familja janë të shkollum, edhe është dashtë më pyetën të mos të i në shkollë atje në Amerikë, se 15 vjeqarë duesht të fitojnë pare, nuk në një të një, s'kemi pas të njohur, dhe është dashtë të i të laj enë.
Kur ina të lajen, fillova të shërbej si kamarier, edhe deshja të mësohem si të bëhem kuzhinjer. Tu bëhë kuzhinjer, ai kuzhinjeri që më ushtron të e murë një ftes për në Fredës të Edenstri, e kështë gjujt në Lombe, zdi se i thoni ju Lombe këto bëlloge. Në Mbeturina? Në Mbeturina. Unë e hoqa atëpi në Mbeturina. Edhe thash, kjo është Fredës të Edenstri, Ginger Rogers. Se kur ishim në Kosovë, shifshim ato filmat e vjetër. Thash, ka është kjo, thash, ptes për në shkollë. Thash, a ka mundësit më qojsh mu, se e kom qef shumë valzimi. Kërcimi. Ato më tritëshin dancing waiter. Këta kamarjeri që kërcen. Edhe ta po më qoja i kuzhinjeri, edhe një të ime aty, fillova të marrë mësim për 2 muaj, edhe ato më thanë, ti pas ke talent, do të kimi qef të qojmë në shkollë në Manhattan, në New York. Thash, po pa tjetër, edhe atë sakrifice bëna, i mbaj një 2 punë. Në më gjesë punonja në restoran, në 12 e linja restorani i pja treni shkojnë në Manhattan deri një të mëngjesit. Atër flenja ka 3-4 ore dhe prapet një të sende bëja gjdo ditë. Jeta ju është e denj për një skenar të një filmi hollywoodian. Dhe ju sot jeni duke jetuar si një nga personajet e tjerë shumë të adhuruar të Hollywoodit. Si është jeta ju ajë sot? Jeta ime sot... Cilët janë fëqinjë të tuaj? Jem shumë një angazhuar. Interesant se kom 3 fëmijë. E i kam Luanën edhe Bineqët i kam, Ariana dhe Adriani. Me familje, me linën, një me... Ajo është jetë ajime. Dhe bashkëshorten e cila është? Po, shqiptare nga Dibra, princes Dibra në e kam. Ku jeni të vendosur në Amerikë? Në Kenerikë. Është afër New Yorkut, një orë pak në veri të New Yorkut është. Shumë bukurie, kemi shumë familje shqiptare aty. Krejt familje të familje që kemi afër. Pra ke zgjedhur të jetosh mes familjeve shqiptare, jo pran Jennifer Lopez për shembull apo ato kanë jetë ndryshe. Miqve të tjerë. Ato e na lakmojnë neve. Kulturën e kërkojnë historinë e vet. Interesant se ti thosh kemi jetuar edhe në Hollywood, kemi jetuar edhe në New York, kemi jetuar në Anemban për shembull. Ku ka pas filmi të inqizohemi, aty kom jetu për atë kohë. Po, ato e kanë jetën, si thomë, në filma, në për kamera. Në shëzgjërime? Po, nuk e kanë jetën private shumë. Po, ku jeton ato vilat e bukura që shohim ne në Hollywood? Është interesante, jetojnë aty, po nuk jenë qatë shumë, 2-3 javë edhe prapë në punjen. Edhe umërzite me këtë jetë edhe shkove të jetosh pranë shqiptarve mes shqiptarve. Unë asë njerë nuk i ka, gjdo erë kampën e mbanja atje, se një kampë. Unë kur ik një, i bënja të punën, për shembo 3-4 muaj, 6 muaj, një vjetë, sa ishte, prapë këthe ishja në shpi. Cilet janë mishtë më të afërt që ke në rrethin e yjeve të Hollywoodit, i e një ndër ta? Kom Lia Remini, Jennifer Lopez, i kom... Miqë më të avë, ka Richard Gere, Stanley Tucci, Celine Dion, Cher, këmë bërë punë me të, Josh Groban, shumë janë. Të të regoj të vërtej shumë janë. Edhe ato nuk i qëj miqë, por nuk i qëj miqë. Pse? Pse vetëm punë kur ke me njëni tjetërin, atër meresh me njëni tjetërin. Se qdo njëni sa soset ajo punë, të shkojnë në punën tjetër. Qëfar ke mësuar për e këture miqëve që i quan edhe miqë edhe ju aq miqë? Qëfar të kanë mësuar ata? Qëfar ke mësuar ti atyre? Arti duhet të ketë 100% si thënë commitment, zdi si thënë... Angazhim, për pushtim. 100% pushtim se po nuk ju pushtove, nuk ke arritme. Ate kom pasun vetë si fëmi, po edhe ti shoh ato tjere që jenë të sukseshëm, që e ka të njëtin mentalitet është i rëndësishëm. Qëka i këmë mësu ato, kulturën shqiptare, rëndësin e familjes. Se familja, pa familje nuk e kur një. Suksesi mbatet ndaj familja, jo qëka ke arritur. E digjova një shumë i famë shumë është, a i tha në fund të jetës, në që se i e rëthekua me familje, atër ke pas jetë të sukseshme. Ne mund të shojmë disa kulme të karierës tuaj, si fitorja e Dancing with the Stars, për shëmbull, ose të jesh aktor në filma shumë të rëndësishëm. Vetë, cilin vetë shonë? Për mu ishte kampionati botërorë. Në 2005-ën, 2006-ën, kur u rritë flamuri për himni Amerikës që une bëna atë send, pa mirë njohje, një shqiptarë që ka dalë nga Kosova në moshën 15 vjeqare të shkonë në Amerikën të mbrije në kulmin e valzimi klasik, pa pas asë një, asë pa
ushtrime para se të jinë në Fredeste, para moshën 16 vjeçare, ishte një arritje e madhe, si ju kushtova aty arti deri në fund, e të mbrihat ishte si një arritje që se kom prit, vetëm e kam andru, edhe po i kom shkum për mbrapa si me thanë pa asfar dalje, vetëm drejt, si kok forë, si tonë. Në ide të qartë. Ajo për mu ishte arritja ma e madhe, edhe ajo mi pru krej këto tjerat. Se një interesant... Do shta pas kësaj me nduat që asë një gjë nuk është e pa mundur. Asë një gjë. Qëfar shty se i ka dhënë karierës tënë dhe pjesmarja në Dancing with the Stars? Ishte shumë interesante se si fillova në sezonin e dytë, me njëherë dëshim ajo Emmy nomination. Je nominuar për qmimet Emmy. Po, për koreografin. Koreografin e Dancing with the Stars. Ishte një surprize madhe. Aha. Se nuk e kështë janë pritur, po kur i fokusohesh punës e jo qmimit, është të del ka dhe njerë qmimi pa dashtës. Edhe ju më duhet si nomination e ishte shumë e mirë, edhe me tanë se kështë janë, ishte me 2-3 vota që kështë janë unë bëhet të qmim, po se isha i nominum ishte arritje e madhe. Pa tjetër. Se jo, po koreografi është si një pasioni imi, se jo vetëm valtar, po t'jeshtë edhe koreograf është. Në sensë shumë i bukur, edhe për shkak të shkollave Fred Astaire, ajo më ndihmoi shumë për klasa tjera që i mora dhe mbrina deri te drejtori i shkollave. Se kur erdha atje, kisha një pal pantolla edhe një këmbish. E nuk, apo gjithë atë punë të mbrin deri aty, do me thanë çdo shqiptare ka të njëti mundësi. Interesant se për mu shkëlqimi nuk ka fundë. Tash jeta ime ta marrish në perspekt, si thonë, është e vogël. Nëse lahat përshtypje për mbrapa, ajo pikë shtohet, edhe bëhet një vije gjatë. Atëherë thot dikush e ka fillu këtë. Kush e ka fillu? A më kupton? Atëherë e mirë të rije gjatë. Ka vendosësh gurin tënd. Cili nga tre fëmijët të ngjan dhe ka talent në kërcim? Vajzat kanë, të dyja kanë talent. Për të gjan, më gjan për fytyrë e madhe. Aha. Për personalitet, ajo vajza e vogël. Ajo është, duke si gruaja ime, po e ka personalitetin tim. është me të vërtet, si i thonë... Qfar kombinimi? Qfar kombinimi, ama do të të ma bojnë jetën shumë të ngjallë edhe shumë të mirë. Vajzën e madhe kom në fakultet në Manhattan, është në art, vizaton, ajo është artiste. Me të vërtet e kanë qejf artin edhe jenë angazhu, po e kom qejf t'i gjanë gjurëmët e veta. Toni, ishte shumë knajsit, falenderoj shumë për kohën që më dedikove, të uroj pushimet të mrekulueshme, ke mundësin që t'i bësh pushimet në gjdo vënd të botës, zgjedh Durrësin, zgjedh jugun e Shqipërisë. Ashtu, vend ma të bukur nuk ka në botë, gëzuar.